Pas statujave të bronzit, hajdutët e skrapit në qytetin e Korqës kanë filuar vjedhje në mënyrë sistematike të sendeve për i bronzi në varezat e qytetit. Vedëm gjatë një muaj në policin e Korqës janë bërë 20 denoncime nga anaj qytetarve, të cilët u janë dëmtuar varezat e të afrën të tyre, duke u vjedhër kërësisht vazot për i bronzi, kanë gjelat rrethuese apo zbukurime të tjera për i mermeri. Shë gjunat të venë në varet të prishin varet. Ka pasu rasta i ka vjedhër vazot, bronzët, tera, dhe me janë, ka shumë ajdu të Basë nga këto të mirat, ki i qojmë neve, i blejmë në dyqane, i qojmë ati në i marinë. Ndërko, policia e korqës vetëm gjatë ditve të fundit ka bërt mundur arestimin e gjashtë personave, në akuzën e dhunimit të varezave. Rasti më i fundit u shënua në blomin e djeshme, kur 19-djeqari Dritan Malka u kap në flagrantës të eksa vidhë të kanjëllat për bronzit të një varri.